Rik themi në këndin ton të intervistëve të emisionit Koha për të zgjuar. Sot i ftuar është zoti Arben Malej, rektori Universitetit Luarasi. Zoti Malej, mirë se erdhët për të ndarë këtë mëngjes me publikun e emisionit ton. Faleminderit, është një mundësi e jashtëzakonshme. Jo më kotë në nënvizova rektori Universitetit Luarasi. Do kisha dëshirë që të flistim pikrisht për universitetin, por dhe për problemet që dalin në këtë fazë për arsimin e lartë. Të gjithë pushojnë, po kam përshtypjen që shkollat përgatiten apo jo? Unë besoj që nxënësit e shkollave të mesme dhe prindit e tyre nuk janë duke pushuar tamam, pasi në datën 20 deri në 28 korik, nxënësit e shkollave të mesme do të përzgjedhin shkollat e tyre të larta. Ky është një moment i rëndësishëm në jetën e tyre, sigurisht që është i rëndësishëm edhe për ne, dhe për fat mirë Luarasi ka ambicie konkrete për të qenë një nga universitetet më të mira, duke u rritur në mënyrë graduale dhe për t'u ofruar studentëve tanë atë që ata dëshirojnë. Në këtë aspekt, unë do dëshiroja të ndaja me shikuesit tuaj dhe dua t'ju falenderoj, sepse është një nga emisionet që ndiqet, për faktin që Luarasi ofron programe të plota në juridik dhe në ekonomik, dhe është duke u zgjeruar në IT, në biznes dhe në mastra profesionale që vijnë nga studimi i tregut. Cila është e veçanta jon, është pikërisht lidhja e fortë me pjesën akademike, brenda vendit po dhe jashtë. Unë duhet falenderoj qeverinë amerikane që për vitin akademik 2017-2018 i ka ofruar Luarasit, dhe kjo është merita kolegëve të mi, sepse kërkesat janë bërë paraprakisht, një profesor në shkencat ekonomike i cili do të rri një vit në Luarasi. Do të falenderoj kolegët e mi që janë tashmë jashtë nëpër universitete, kanë marrë tituj profesor, të cilët e shikojnë Luarasi një mundësi konkrete për të bashkëpunuar. Ajsa ne në vitin akademik 2017-2018 do të kemi program të përbashkët në fushën e ekonomisë. Disa nga premtimet si rektor, dhe unë falenderoj stafin aktual të Luarasit, ne arritëm të plotësonim. Patëm një mbështetje të jashtëzakonshme nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për një sistem vlerësimi të studentëve tanë për ta bërë atë sa më transparent, sa më të shpejt, për të dhënë mundësi studentëve tanë të vetë vlerësojnë vetveten gjatë vitit akademik. Morëm një mbështetje pas aplikimit tonë kredibël nga pamja akademike, nga Ministria e Punës për filluar kurset profesionale. Pra ne duam që studentët tanë të mos jenë ata që vinë dhe kalojnë 4 vjet në Universitetin Luarasi dhe pasaj harrohen, por ata duhet të jenë pjesë e network-ut. Një nga ambicjet e mia edhe si prind, po edhe si rektori i Luarasit është që në ambientin e Luarasit studentët tanë duhet të ndihen të qetë, duhet të ndihen optimist. Stafi ynë akademik, cilë kemi edhe në trajnim, sepse është një proces i përhershëm, duhet të jetë ai që e bën të gëzuar studentin në klasë, që ja tërheq vëmendjen. Pra sot diskutohet që pedagogu të jetë si një artist që e bën sallën ta ndjek, që e bën sallën ta duar trokas. Kështu që në këtë aspekt, këto lloj konceptesh e kanë bërë Luarasin një ambient të kënaqshëm për studentët. Janë konsoliduar këto koncepte apo janë thjesht dëshira? Jo, janë të konsoliduara. Të falenderoj për këtë pyetje sepse ishte një nga pyetjet që më bëri drejtuesi i agjencisë britanike që bën akreditimin institucional të universiteteve shqiptare, i cili kur diskutuam për këtë vizion, pikërisht Malej thashë vërtet tha që i keni këto, tha, dhe në kohën më të shpejtë të mundshme, brenda një ore i gjithë stafi jonë të dokumentuar partneritetin që kemi me Universitetin e Burgenland në Austri, partneritetin që bëm me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan, lejen zyrtare të Ministrisë së Punës dhe tani do ta marrim edhe nga Ministria e Arsimit për kurset profesionale që ka nevojë tregu. Universitetet nuk duhet të jenë të ngrira. Disa lëndë janë bazike, gjithë tjetra është fleksibiliteti maksimal. Edhe në konceptin evropian, të jesh i sigurt për punën do të jesh fleksibël për njohuritë. Të mësuarit gjatë gjithë jetës, që dukej më parë si diçka e pa arritshme, sot është bërë fal teknologjisë, është bërë një gjë imediate. Askush nuk mund të mendojë që po bëri një universitet, ai e siguroi të ardhmen e tij. Jo, nuk është më ajo koha që ti bëj një shkollë të emëronin diku dhe ti e kishe për jetë. Bile edhe ambasadorja e BE-s foli në konceptin që nuk ka punë të prjeshme, as në administratë, kur s'ka në administratë publike, aq më tepër në biznes. Pra, ne nuk duam student që thjesht
të thonë mbarova luarasin e kërkoj një vend pune. Ne duam student që kur mbarojnë luarasin të hapin edhe vende pune. Ky është gjithë sfida jonë. Avantazhi tjetër i luarasit është marrëdhënia me biznesin. Jo vetëm kompania ose Mbelliu që ofron goxha partneritet dhe ne nuk kemi asnjë vështirësi për të bërë praktikat, por marrveshja zyrtare dhe funksionale me Biznes Albania dhe me dhomën e tregtisë të industrisë së Tiranës i ka krijuar hapësirat maksimale për studentët tanë në fushën e fakultetit ekonomik, në fushën e fakultetit juridik. Ne jemi akoma më në avantazh sepse kemi marrveshje me asociacionet e avokatëve, kemi marrveshje me dhomën e ndërmjetësve, kemi marrveshje me dhomën e noterëve dhe studentët tanë kanë më të mundshme se të tjerët të bëjnë praktika. Dhe praktika nuk është më një proces që studentët shikojnë si mundësi për të ikur nga klasa. Është një proces i mbikëqyrur i cili duhet ta ndihmojë atë për dy gjëra: të fitojë aftësi praktike. Jo studentë që dalin nga bankët e shkollës dhe nuk njohin nga pikpamje praktike, nuk kanë prekur me dorë një përvojë konkrete. Dhe e dyta, të krijojnë network. Duke vajtur në këto kompani, duke vajtur në këto zyra konsulence, ata do të testohen dhe kanë më të lehtë që të gjejnë punë ose të krijojnë bizneset e tyre. Po ju po flisni për disa koncepte mjaft të reja. Sa janë qertifikuar këto koncepte në realitet tek ju? Un besoj që lajmi më i mirë për studentët e luarasit është certifikimi britanik, i cili ka mbaruar fazën e parë dhe në shtator vim vlerësimi dhe ne jemi shumë të optimist që luarasi do të marrë një vlerësim shumë pozitiv. Kjo ka të bëjë së pari me studentët tanë, ka të bëjë me stafin akademik, ka të bëjë me prindrit, ka të bëjë me biznesin, të cilët gjithnjë më tepër do të kenë besueshmërinë plot. Por unë nuk besoj thjesht dhe vetëm te ky proces. Ajo që mua më kënaq është fakti që studentët dihen mirë, ne jemi një kolektiv që kemi mundësi të takojmë shpesh njëri tjetrin. Për shkakun ka qenë shumë impresionuese rrjeti i alumnave, pra studentët që kanë mbaruar tek luarasi dhe të cilët janë, si thuash, network. Pra e njohin njëri tjetrin, e mbështesin njëri tjetrin, asistojnë njëri tjetrin. Ishte pjesa më aktive ose pjesa e studentëve gjatë procesit akreditimi, se akreditimi i shifte nga pamja institucionale të gjithë historinë e shkollës dhe të gjithë faktorët social dhe institucional që bëjnë sukses shumë këtë shkollë. Ata dashuria që ata shprenin për luarasin, minjoja që ata shprenin që kishin mbaruar luarasin, mundësia që kishin pasur për të bërë një karrierë sukseshme, ishte e prekshme në çdo moment. Kështu që në këtë aspekt unë them që luarasi ka asete reale, të cilat e bëjnë të dallueshëm në raport me të tjerët që mund të jenë më të mëdha, por që ndonjëherë sasia nuk konfirmon me cilësinë. Po, sigurisht interesat e studentëve janë të ndryshme, po cilët janë ata që ju do të dëshironi që të hidhni pushtrimin mbi luarasin? Unë besoj që shkolla është vendi më i mirë, e thash. Sigurisht, duke njohur realitetin shqiptar, nuk është puna që ta mbyllë shkollën thjesht dhe vetëm për të mirët. Ne duhet ta hapim, ata të konkurojnë dhe të ndjekim modelin e Gjermanisë dhe të Austrisë. Ata studentë, të cilët për mangësitë e tyre ose të sistemit arsimor në periudhë tranzicioni, nuk janë të mundshëm që të kenë një karrierë të suksesshme arsimimi, pra të shkojnë në universitet, të vazhdojnë master shkencor ose atëherë gjithmonë edhe në periudhën tonë një pjesë ka qenë pjesa suksesshme, pjesa tjetër ka qenë normale dhe nuk ka ndonjë korrelacion të fortë që kush është patjetër suksesshëm në shkollë ose edhe në jetë, por gjithkusht duhet këtë mundësinë të mirë arsimohet. Kështu që në këtë aspekt ne respektojmë kriteret që ka vënë qeveria dhe pasaj në përputhje me studentët që vinë në luaras, në mënyrë shumë miqësore me ta, ne shikojmë cili ka pretendime për një karrierë më të fortë akademike dhe ata asistojmë në mënyrë veçantë dhe pjesën tjetër e ndihmojmë që të marrë njohuritë e nevojshme. Shpesh në Shqipëri harrohet që shkolla ka tre misione, jo një. Ka pjesën e mësimdhënies. Pra, suksesi i një studenti nuk është vetëm pjesë e aftësisë së tyre, duhet të jetë pjesë e cilësisë së stafit mësimdhënës. Ju jepni garanci që stafi realizon në cilësi të lartë këtë gjë? Po, besoj që po dhe studentët e ndjejnë. E dyta, të bëj kërkim shkencor, të përgjigje interesat të vendit dhe të biznesit. Dhe e treta, të krijoj një qenie njerëzore, një student i cili ka ndjeshmëri sociale. Nuk është thjesht njëri që do një 10, apo thjesht një njëri i mbyllur në vetveten. Dhe të treja këto së bashku krijojnë
kontributin që jep arsimi publik, arsimi privat në cilësinë e jetesës dhe të ardhmes së një vendi. Unë do të ndaj me ju vetëm një gjë, para pak kohësh isha në inaugurimin, në ceremoninë e graduimit në një universitet amerikan, ku ishte i ftuar shefi Apple, dhe të gjithë e njohin sepse kanë celular, kanë kompjutra. Dhe përballë kësaj debati që bëhet për atë inteligjencën artificiale, sa ajo mund ta dëmtojë njerëzin, ai tha diçka që mua, nga pikpamja edhe si print, por sidomos si studiues më mbeti në mendje. Tha, unë tha, nuk i trëmem faktit që kompjutri do mendoj si njeriu, superkompjutri. Unë i trëmem faktit, tha, kur njeriu mendon si kompjutri. Pra, kur ai nuk ka ndjesi, ai nuk e përmendi thjesht, por kur ai nuk ka ndjesi njerëzore. Kështu që ne takohemi, diskutojmë, ne kemi sistem vlerësimi për pedagogët gjatë gjithë vitit. Me sa kuptoj unë, në Universitetin Luarasi përgatiten intelektual të mirëfillt. Përgatiten student të aftë për përballuar sfidat e jetës. Dhe cilat janë degët kryesore në këtë universitet? Ne kemi të plot sistemi në juridik, i cili me ligjin e ri do të bëhet 5 vjeçar, pra është në proces transformimi, dhe studentët e Luarasit në degën juridike kanë qenë student të talentuar. Tani kanë krijuar një traditë. Kanë krijuar një traditë, edhe kur testohen, edhe nga kërkesat që na vinë, unë jam rektor dhe ndjej që ka kompani të ndryshme që më thonë, më duhet një jurist. Para pak ditë është isha duke ecu në këmë në Tiranë, më ndalon një person nuk e njëfë, jam tha, malaj tha, unë kam një firmë biznesi, nuk e kam shumë të madhe, tha, po më duhet një jurista dhe besoj, tha, ju më vini të Luarasi, intervistoni, 3-4 studentë tanë dhe përzgjini ju mua, nuk më takon që të rekomandoj një embër. Kështu që në pjesën juridike e kemi të plotë të gjithë, tek pjesa ekonomike sigurisht që kemi bachelor, dhe kemi sistemin master, dhe kemi 3 degë, edhe në juridik kemi të drejtën civile, penale dhe administrative, në ekonomik kemi administrim business, po presim miratimin e ministrisë arsimit, e cila nga ka vonua realisht për IT në business, dhe kemi dhe financë dhe bankë. Ajo që mua më ka bërë më optimist për të ardhmen e Luarasit, është jo vetëm backgroundi që ja ka vlerësimi publik i trashëguar dhe për këtë jam shumë i njohës, qoftë themeluesve të Luarasit, qoftë grupit Hysen Belliu që tashmë është pronari vetëm dhe e mbështet universitetin, por edhe stafit akademik. Për t'i dhënë një vlerësim sa më të mirë Luarasit, në bordin e administrimit, ne kemi tashmë themeluesin e Universitetit Luarasi, profesor Alex Luarasin, kemi përfaqësues nga biznesi, kemi përfaqësues nga institucionet e drejtësisë dhe menaxhimi i Luarasit bëhet me përgjegjësinë më të madhe akademike, me një harmonizim të bordit të administrimit, të rektorit dhe rektoratit, të dekanëve dhe shefave të departamenteve, duke i dhënë fleksibilitetin maksimal. Unë do t'i ftoja studentët dhe është përzgjedhja e tyre që të aplikojnë dhe edhe sistemi që ka krijuar Ministria e Arsimit për të aplikuar online është për dërletësuar. Vendimet përfundimtare studentëve i me Luarasi. Kështu që te Luarasi do të gjejnë të hapur çdo mundësi për kontakt, të regjistrohen, është detyra jonë pasaj për gjithë hapat e tjera deri në fillimin e vitit akademik 2017-2018. Kur bie fjala për universitetet private, shkon mendja edhe tek paratë. A kushton më shumë në universitetin Luarasi apo në një universitet publik? Unë sigurisht në universitet. Sistemi diçka favorizon. Për sa i përket programeve në master, ato janë afërsisht të barabarta. Për sa i përket në bachelor, sigurisht që sistemi privat në të gjitha është më i madh se sa i publik. Por duhet kemi parasysh që arsimimi është një investim afatgjatë. Sigurisht që ajo që është specifike dhe eksperimentimi i vitit të akademik si rektor doli suksesshëm, ne suportojmë dhe kemi një sistem bonus të veçantë, e kemi publike, ta shikoj në website-in e Luarasit. Çdo student që është mbi 10 merr 50% të tarifës si bonus. Çdo student që është 9.5 deri në 10 merr 30%. Çdo student që është 9 deri 9.5 me 20%. Kjo është çfarë bën universiteti. Nga ana tjetër, me kontaktet që ne kemi krijuar dhe me vizionin që un kam që ne duhet të ofrojmë dhe bursa sociale, ka njerëz të cilët janë të talentuar, por nuk i kanë mundësit, dëshirojnë të vinë në universitet privat. Sigurisht jo 100%, por në raport me atë që paguajnë në shtet dhe në raport me atë që paguajnë në privat, ne mundohemi që një pjesë të kësaj koto t'ja financojmë ndërmjet bizneseve.
Unë Gjirasin të falenderoj. Disa biznese shqiptare, të cilët janë përgjigjur pozitivisht kërkesës së stafit akademik të Luarasit për të ofruar bursa sociale, të cilat ne mundohemi t'u japim në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra, nuk është se i merë universiteti, ne lecojmë lidhjen. Studenti duhet të jetë minjohos ati që ka ndihmuar në jetë, dhe njëkohësisht ai që ka financuar ta di kë ka financuar, dhe kjo marrëdhënie të jetë një marrëdhënie shpirtërore. Nesër, ai mund të jetë edhe pjesëtar i kompanisë atij që e ka financuar, mund të jetë edhe promovues. Dhe këtë gjë e bëjmë në bazë edhe të një kodi etik të mbështetjeve që i jepen studentëve. Unë kam ambicie, për shembull, një nga studentët tona më të talentuara vjen nga një zonë më e varfër e Shqipërisë. Është rritur në një familje thjeshtë dhe unë kam shumë dëshirë që ne ta asistojmë deri ajo të shkojë deri dhe në Harvard, sepse në universitetet më të mira në botë dhe ne do të mësojmë mbështetën dhe studentë që inspirojnë. Dhe fakti që një student nga një vend relativisht i varfër dhe nga zona më e varfër e tij shkon në një universitet më të mirë në botës, është një inspirim për ata qindra mira njerëz që jetojnë në këto zona të varfra dhe kanë nevojë për një shpresë. E tjetra që më bën optimist është fakti që pranë Luarasit kanë aplikuar dhe dëshirojnë të bëjnë pjesë e stafit akademik shumë student të talentuar që kanë mbaruar master shkencor jashtë vendit ose dhe në Shqipëri. Për shumë njëri nga ata është Elion Blikbashi, ai ka mbaruar dy master në matematikë. Është duke përgatitur të shkojë në Oxford në periudhën e ndërmjetme, do t'i jap mësim. Është Nives që ka mbaruar në Gjermani në Humboldt, një nga universitetet më të mira gjermane për drejtën evropiane në fushën e tregtisë. Është Diana, e cila ka mbaruar në Francë dy mastera dhe do të bëhet pjesë e stafit tonë dhe është duke përfituar gradën doktor në shkencat ekonomike, nuk po i përmend me emër mbi emër. Pra, edhe fakti që gjithnjë e më tepër, qoftë edhe nga stafet tradicionale, që janë profesor shumë të mirë, që duan të kalojnë nga një universitet tjetër, kanë dëshirë të punojnë te Luarasi, kjo është një shenjë që Luarasi ka krijuar një shpresë të re dhe është një mundësi më e mirë për të ardhmen e studentëve tanë. Në sa duket është një investim në drejtimin e duhur vetë Luarasi. Jo vetëm në drejtimin e duhur, po me përkushtimin e duhur. Dhe këtu pikrisht ndalemi te momenti i përgjegjshmërisë që ka stafi pedagogjik aty, stafi akademik aty. Në çfarë shkallë është kjo përgjegjshmëri? Un besoj që Luarasi ka këtë avantazh të stafit akademik, duke qenë dhe një institucion që menaxhohet më mirë dhe siç e përmenda është gjithmonë në përmirësim. Ajo që ne kemi ndryshuar dhe përmirësuar gjatë viti akademik është fakti që stafi akademik është në një proces vlerësimi. Pra, çdo pjesëtar i stafit ton akademik ka testim nëse ai plotson prishmëritë tona dhe të studentëve. Dhe ai testohet nga një zyrë brenda Luarasit dhe nga studentët. Dhe ideja është që gjithkush të jetë në një përmirësim të përhershëm. E vetmja gjë në këtë jetë që nuk ka një stacion që thuhet kaq dhe nuk ka më shumë është përmirësimi ynë i përditshëm. Kështu që ky sistem vlerësimi dhe që në shtator ne do të vazhdojmë sistemin e trajnimit dhe ritrajnimit të stafeve tona, sepse dhe ne vetë në kushtet e teknologjisë së re jemi të detyruar të updatohemi për ta bërë klasën sa më interesante. Kështu që në këtë aspekt e dyta gjatë vitit akademik 2017-2018 kërkesat tona për një pjesëmarrje të studentëve në klasë ishin më rigoroze. Fillimisht u duk si diçka që mund të largonte student, por unë kam ndier kënaqësinë kur prindër ose edhe vet student, të cilët përkushtohen, e pëlqejnë që të ketë më shumë rregull. Pra e ardhmja e shkolla do të jetë shkolla ambicioze. Nuk do të jetë atyre që lëshojnë diploma pa asnjë lloj përgjegjësie ose fals. Është gjunaf për paratë që pagojnë prindit e tyre, është gjunaf dhe për vetë studentët që tolerojnë që në këtë pjesë të jetës, në pjesën më aktive, më dinamike, më absorbuese për të ardhmen e tyre, ata të tolerohen thjesht dhe vetëm për të rritur numrat të regjistruarve. Dhe në përfundim të intervistës tonë, në qoftë se është dikush që akoma nuk e ka ndarë mendjen, i duhen edhe dy fjalë më shumë. Përse ai duhet të vijë tek Luarasi? E para dhe mbi të gjitha për dashurinë, për respektin, për përfshirjen e përditshme në sfidat tona të përbashkëta. Luarasi duhet të jetë sfida e gjithëve, duhet të jetë sfida e stafit akademik, duhet të jetë sfida e studentëve tan, duhet të jetë sfida e prindërve të studentëve tan, duhet të jetë sfida e biznesit të vendit ton.
Nëse ne krijojmë këtë marrëdhënie, ku të gjithë së bashku bëhemi pjesë e një sfide, suksesi është i garantuar. Zoti Male, unë ju falenderoj që ndatë me ne mëngjesin e ditës së sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.